meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sa do dituri të ketë, i cili me ndonë thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me djelin, dhe me hanën, dhe me malet, dhe me kotra, dhe me detet, dhe me oqeanet, do tjetë besimtarit pa diskutushëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë falas? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله من خلقه أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله وتقدس اسمه أفالندرويم تبلوت فوقيشمين dhe të gjithë pushtetshmin e qejve dhe tokës me falënderimet, madhërimet dhe lartësimet më të larta që i takojnë atij. E falenderojmë dhe e madhërojmë shumë fuqiplotin, të madhin Zot i qofshim fal, që na krijoi neve, na bëri prej njerëzve. Dhe elhamdulillahi rabbil alamin, na bëri neve prej muslimanëve dhe muslimaneve, prej besimtarëve në madhështinë e tij dhe besimtarëve. I themi të madhit Zot siç ka përshkruajt nëpërmjet profetit ti që nga gjumaja në gjuma falen gjithë mëkatet e vogla, inshallah i madhi Zot na ka fal gjithë gjinave të jetës. Amin ya rabbal alamin. Se nuk ka gjë më të mirë vëllezër motra të nderuara që të vish në gjuma dhe i madhi Zot të fal gjinavet, sepse gjinavet janë kusurat e mëdha që kemi në raport me Zotin ton. Dëshmojmë këtë gjuma të begat që i madhi Zot është një dhe një i vetëm, i pa shok, i pa ortak në sundimin e ti dhe në adhurimin që i takon vetëm ati. Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte njëri vëllezër motra të nderuara si të gjithë ne, i veçuar me Islam, i veçuar me shpallin hyjnore, i veçuar me Kur'anin famlart, profeti i fundit i të madhit Zot në tokë. Vëllezër motra të nderuara, këshilloj veten time në radhë parë dhe ju për të qenë njerëz përkushtuar, dalluar. Njerëz cilët përpiqen me sa kanë mundësi për të qenë njerëz sinqerë dhe besimtarë të mirë. Sepse çastet po kalojnë, minutat po ikin, orët po vazhdojnë, ditët po na ndrohen, javët gjithashtu, xhumaja në xhuma po ikën shpejt dhe jeta jonë po merr. Më shumë po ikën se sa ka mbet. Për këtë arsye, këshillojmë njëri tjetrin për të qenë mbi të gjitha me besimin e i madhi Zoti qofshin fal. Dhe pastaj si pas mundësis me zbatu urdrat e mirësishme që aji në mësoj neve. Sot në të gjumat begat të flasim jo për një ajet, për gjysë ajeti, po që në këtë gjysë ajeti mund të lundrohet në të pafund e mund dalin mësime dhe urtësi në të shumë. Ka dhoni plot fuqishmin këtë ajet surës Ahqaf, hatta idha balagha shuddahu wa balagha 40 sanah. Tha deri sa njëri u mori moshën madhore dhe shkoj deri në moshën 20 vjeqar. Zoti i madhërishëm i ka dhënë kësaj moshën një specifik. Kurani famlartë kësaj moshën, kur ti vjen njetë normalisht, jeton me i shoqëri normale, jo anormale. Se ka shoqërit në bushur me vese, që sa më shumë kalon, a ishë më keqë bështi. Se shton veset. Po përflasi me i shoqëri normale, mosha 40 vjeçare ka një specifik shumë të veçantë. Zoti Gjithësisë foli për të në Kurani famlar dhe të regoj urtësit e kësaj moshe dhe mbi gjitha përgjithësit që ka ajo. Hatta i dha belega shuddeh, deri sa filloj hyrin moshën madhore u belega 40 sene,
I madhi Zot përgjithsisht profetëve të tij ja ka sjell shpallin hyjnore jo 20 vjeç. Ja ka sjell në moshën 40 vjeçare. E di pse? Për faktin se ka mundësi njeriu të marrë një amanet të madh, siç është profecia hyjnore. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, i thot në Kur'an, ty do të zbresi Muhammed një fjalë të rëndë, se fjala islame është e rëndë për ta mbajtur. Kurse përgjithsisht njerëzve nuk i ka sjell gjithëve shpallje se mbajnë dot, por moshën 40 vjeçare gjithë secili duhet mbajë nga ne diçka mbi shpatullat e tij. Nuk mundesh vëlla dhe motër e nderuar të begatoft i madhi Zot që je në xhami ti të jetosh i soi si 15, si 20, si 40. Kur? As kur shkosh 60 si 40, po themi fillon kuptimi i madh i jetës në moshën 40 vjeçare. Ka njerëz që i ka bekuar i madhi Zot që i 20, po përgjithsisht është e vështirë se do eksperiencën e vet, diturinë e vet, kuptimin e vet që njeriu të plotësohet. 40 vjeç na mëson i madhi Zot kush janë bazamendet e jetës, kush janë kuptimet reale të jetës. Wa balagha 40 sana joya bar rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Tha gjëja parë që frymëzohet njeriu në moshën 40 vjeçare, që duhet të kuptoj, është lundron ai në mendimet e tij, në realitetet e jetës dhe thot: shkova 40 vjeç me lejen e të madhit Zot. Nga erdha dhe si arrita në këtë moshë? Çfarë ndodhi në këto 40 vjet? Sa mirësi të të madhit Zot i pash me sy? Unë që erdha në këtë botë, si fillon me ndonë njëriu për babajnë dhe për nënën, kush është pak me izjuar avanson dhe thot, po si kur mos t'ishin takuar babaj dhe nëna, i mos do t'isha. Dhe nuk i len më rasi jetës, po thot takimi i tyre, afrimiteti i tyre, martesa i tyre, pasta i kuptim të madhë që unë t'jem në këtë botë. Kur shkon njeriu në moshën 40 vjeçare, tashmë presupozohet, le e modën e sot me që martohen 50, po them me u martu në kohë, se sot kanë ndru gjërat. Sa jetë 25, a jetë martu, jam i ri akoma, thot. 65, atëherë e lem, kur të shkosh 65, martohu. 70 bo fëmit, 90 e 100, pas të i shioj. Ha, kanë dalë pak nga binarët konceptet e mëdhaja tjetës, zhë gjë bojë në kohën e vetë. Po njerëzit duhet të largohen këtyre obligimeve madhore që themin edhe shtyrin deri pasaj sa rrëzohen me vetën e tyre në jetë. Ne po vlasim njerëz që janë qartë në përgjegjësitë që ka jeta, në kuptimet që ka jeta. Nuk po flasim mot e 2016 si është pa kuptim. Po flasim për ato që i marrin 40 vjeç presupozojnë që je martuar dhe ke fëmijë. Në kohën që të ka dhuruar i madhi Zot fëmijë, ti kupton babën e nënën tënde. Se para kësaj ti si kuptoje plotësisht. Biles shpesh herë kur ishet moshën 15-20 vjeç, ngjante vetë ja më i dishëm se baba im. Kur martohesh këtu xhburr i madh pas ka qenë ai baba i madh i imi se si mriti mua me këto sakrifica, se je ballavaquti me hallet që ka për të rriti fëmijë. Po këto ndodhin moshën 40 vjeç, më qof se jeta jote ka qenë në një shoqëri normale dhe ti ke kuptuar, s'ke ecë mas modës, por ke ecë mas Kur'anit. Moda ndryshon, Kur'ani është një. Modat ndryshojnë. Çfarë ka 2015-a, se ka 2016-a, çfarë ka 2016-a që duket si modë dhe njerëzve i bëhet jetë, 2030-të ngjan qesharake dhe ti ktheheshin qesharak pa dashje. Kur je në Kur'an ti s'bësh kur qesharak, kur je në Kur'an ti je gjithmonë serioz. Ti je gjithmonë njeriu i madh i Zotit bekuam dhe modat shkojnë si det, ti je njeriu i ndershëm dhe i mençur. Prandaj Kur'ani s'del kur jashtë mode. Moda pastaj ndryshon sipas dëshirave dhe pasioneve të njerëzve. Gjëja parë, pra thot i madhi Zot, kur ti je në moshën 40 vjeçare, thu i madhi Zot 40 vjet, me dashmi i numru të mira që më ke dhonë së mundem dot, më mundëso mu të të falenderoj pa fund. Në të njëjtën kohë, mbas i ka lundrun mendimet e veta dhe ka pa amanetin e babaj dhe të nënës, për kushtimin e babaj dhe të nënës, vlerat e jashtëzakonshme që kanë pas ato që e rritën fëmijën e tyre dhe e quan derin këtë moshë, thot Zot më mundëso, kështu thot Kurani, më mundëso të falenderoj për të mirat e pafund me që më dhe mua dhe i dhe prinderve të mi. Mos haro kur shumisën xhamia në tri, mos haro kur amanetin e babait dhe të nënës, e kemi përmend dhe ta përmendim e përmend Kurani shpesh, si ndodhi atyre që ishin bloku, s'kishin rrugdalje, than t'i lutmi Zotit për në i vepër të mirë që kemi.
Nuk është vlezër motrë nderuara se po falim në namaz e po derdhim lot çdo namaz. Çfarë veprë të mirë ke? Bojë konkrete veprën e mirë ndaj babait dhe nënës. Tha i madhi Zoti ngela babait dhe nënës i kishte zënë gjumi deri mëngjes i prita, nuk i dhash ushqim as bashortes as fëmit, sepse e kisha mirakulin e babait dhe nënës kur u zgjuan ato dhe e pinë dhe ëngrën ushqimin, atëherë i kam dhënë familjes time. Nëse e kam bërë dhe ti je i kënaq, hapë rrugën për ne dhe e hapi i madhi Zot. Që tregon që njeriu që është i mirë me babain dhe me nënën, i lutet Zotit për to dhe i respekton ato dhe i don ato dhe i përkrah. Mos harro kur, çdo përqafim dhe çdo përkrahje ka mangësi përveç përqafimit dhe përkrahja për nënën dhe babain. Mos e diskuto, çdo përqafim që i bën çdo kujt ka mangësi. Përqafimi që bën fëmia me prindin e tij është i plot, është i përsos, është i mrekullueshëm. Kështu na ka mësuar neve i madhi Zoti qofshin fal. I tha Musa a.s. të plot fuqishmit, tha i madhi Zot, desh me dit Musa i me qim profet ishte komshi. I tha i madhi Zot me cilin do jemë gjennet, i tha sundusi i madhi gjithsis me Muhammed Mustafan, me Ibrahimin a.s. me Isan a.s. e i tha me Nuhun a.s. e me profetet, i tha edhe me një njëri thjesht, i cili bon pun të thjesht, për do jetë afër me ty në gjennet. I tha i madhi Zot, këtot profetve i kuptova, po ky, tha sepse nana e ti, është i kënaqë shumë me fëmijën e vetë dhe unë ja kam bërë risk me qenë gjenet me ty. Dhe shkoj e kërkoj Musaj a.s. e gjeti e takoj dhe i shkoj në shpi. Kur hyrë në shpi, pa që i lëngon të një grua në dhomën tjetër, tha kush është nëna, tha rikëtu se e takoj unë. Pa i të regu se kush ishte. Kur shkoj, tha o nën. Pse lëngon, tha jam e smur, tha kush të mban fëmija. Tha, Musaj e dinde, tha, a je e kënaqë ti me fëmijën tëndë, tha pa fund. Por, tha, nuk do kënaqem. Deri sa në këtë botë ose në botën tjetër, unë ta di që i madhi Zot më ka plotësuar lutjen që e bëj pareshtur, sepse fëmia im është shumë i mirë. Tha, ç'a lutesh ti? Tha, i themi i madhi Zot, fëmia im, megjithëse s'është profet, çoje në xhenet komshi me Musën alayhis salam, profetin e madh, kellem Allahu Musa teklima dhe Zotin Kur'an, i foli Zoti Musas me të folur. Tha, gëzou, nën, gëzou. Musa ibn Imran jam, që më ka zbrit të urati i të madhi të Zot, më ka shpalli madhi Zot kër e pyta për në gjenet, që fëmija jo do jetë komshin në gjenet me mua. Qofse do në begatit sa i bote, kujdes me babën me nonën. Qofse do në bekim botën tjetër, kje kujdes babajnë dhe nonën. Zot i thot, moshën 20 vjeqare, nuk të valet ma. Po do të thush i madhi Zot, kështë, rabbi e zini, e në shkure një me të këlletjen am të aleja o lawali dej. I madhi Zot, më jep mua mundësi, të falenderoj ty, më ke mbulu i madhi Zot me të mira. Edhe prindrit e mi gjithashtu, ti na mundësove të vishim nga një pikë ujë, ti mundësove atyre të takoheshin, ti mundësove atyre të duheshin, ti mundësove atyre të krijojnë familje, ti mundësove atyre të jenë afër njëri tjetrit që ti je mund. I madhi Zot të janë mirësi, se sot njerëzit lla dhe mot i kanë bërë sikur ja ka borxh i madhi Zot i qofshim fal. Ai ke pa që nuk i mendojnë fare, nuk e falenderojnë fare, i kalojnë kështu, i japin rëndësi çdo gjë tjetër përveç tyre që po themi ne. Kjo është devijim i madh. Nga e vërteta absolute, si, po së mendove për këto, për shfarë po mendojnë këtë botë? Mendojnë se si i madhi Zot i afroj dhe i mundsoj që të martohen për indrit e tu i pasaj të vishtin këtë botë. S'kishtë form tjetër, bra. Kjo është forma që dilë që ti, do dilë të nej tjetër të ishte martu me dikon tjetër baba jytë. Gjitha këto të fuzin me ditim mundësin që të soli i madhi Zot ky që jeti dhe kjo t'jep ty hapsirë. Mos haroj gjë tjetër vla dhe motër. Nuk do zgjatem shumë këtë pikë, por edhe i gjë kam shumë të rëndësishme për ta thënë. Nuk mundesh ti të shkosh 40 vjeç dhe i mbulum me vese. A jen mençuri të jetës apo ke deviju totalisht? 40 vjeç ti je themeli i shtëpisë tënde, babai dhe nëna po shkojnë pleqëri, kanë nevojë maksimale për riskun që do e fitosh ti dhe fëmijët e tu i kanë nevojë maksimale sepse duhet i rrizësh ti, edukosh ti, nxjerrësh ti dhe nuk mundesh dot ti zot ja lejosh vetes duke u lutur madhit Zot dhe duke shtuar virtytet dhe duke heqë veset, s'mund t'ja lejosh ti vetes të deçosh dhe të shkatrohesh në këtë moshë që shkatrru dhe të tjerë bashkë me ty, që janë babai dhe nëna, bashortja dhe fëmijët. Kur mos ja lejo vetes, në moshën 40 vjeçare, thot Kurani, shpjeguria që tregon që ti je në punë, ti je serioz dhe ti mban nënën dhe babain, ti mban fëmijët dhe bashortet dhe nxjerr një familje të shëndosh në jetë. Kjo është kuptimi i përgjegjësisë. 40 vjeç ti lun akoma bigjoz, 40 vjeç ti shkon akoma në shtëpi i dhëur, 40 vjeç ti nuk punon dhe nuk e ke mendjen fare për të kontribuar për familjen dhe nuk don t'ja dish pa asnjë gjë. Ky është mentalitet shqiptar, pastaj nuk është mentalitet Kur'an. Ki kujdes. Po, u përpoqe ti të punosh dhe nuk gjetet bekoft i madhi Zot, po ti përpiqesh, ti ke përgjegjësinë, ti i lutesh të madhit Zot, ty të vlon shpirti dhe zemra për këtë përgjegjësi. A e kupton ti se si të shikon nëna dhe babai që po shkojnë pleqëri apo jo?
Ku ti hapin sytë ato në qofse si hapin ke fëmijët e tyre? Cilin do shikojnë tjetër? Prandaj janë përgjegjësitë mëdha që kur ani famlar të jep shenjë. Pastaj mbas kësaj ka thënë konceptin e dytë, wa an amilu salihan tarda. Vlla dhe motër të begatoft krijuesi gjithësisë si e sot në xhami. I nderoft i madhi Zot gjithë musliman dhe musliman dhe botës ku janë. Gjoja e dytë që kupton 40 vjeç që s'mund ndahesh më mbas saj derisa të japësh shpirt. Gjoja e dytë që kupton thu i madhi Zot, shu thot Kurani kur vazhdon, tha i madhi Zot më mundson derisa të jap shpirt, bëj punë të mira që ti je i kënaqur me to. 40 vjeç çka kupton ti? Ti i bën analizë për përpara, veprat e mira të kanë nderu. Dhe i bën analizë veprat e këqija të kanë përçmu si njëri. Veprat e këqija dhe vese të mbajnë akoma peng, virtytet dhe mirësitë dhe studimi dhe leximi dhe mirësitë që ti dha i madhi Zot dhe ti u përpoqe, sot të nderojnë dhe të kanë nxjerrë një jetë faqe bardh. Ti lavdrohesh për to, përçmohesh për veset dhe për gjinafet dhe e kupton që s'të dhan asit mirë, vetëm të shkatrun, vetëm kënaqje shejtanin në mallkum dhe vetëm ke mundësi të shkosh për tyre në xhenem. Ti shikon ke veprat e mira, ke virtytet, ke ato që ne i përmendëm pjesë të tjera që i kërkon Islami dhe shikon që ato të nxorrën faqe bardh, të nxorrën në dritë. Ato janë ato që ti përmendesh për mirë, ato ta kanë kënaq shpirtin gjithjetën. Ato i ke instalutin që njën tënde dhe i e krenar për do. 20 vjeç ti thu i madhi i Zot, po me shpirt, me zemër, en amilu salihan tërda, më mundsoj i madhi i Zot bëj vepra vetëm të mira derisa të jap shpirt. Në fakt Kurani famlart, jo Kurani që dun të devijojnë ato që për i pus nafte edhe për para të shëmtuara devijojnë konceptet e Islamit, po dhe Kurani real, inna alladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdaws nuzula. Tha ato që kanë besuar dhe bëjnë vepra të mira, xhenetin ja bëjmë atyre vend premtim. Wal asrin al insana la fi khusr. Pasha kohë çdo njeri ka hum. Inna alladhina amanu wa amilu salihat, përveç një grupi që besuan dhe bën vepra të mira. Inna hadha al quran yahdi lil lati hiya aqwam wa yubashshiru alladhina ya'malu salihati an lahum ajran kabira. Tha ky Kur'an udhëzon atë që është më e bukur, më e përsosura dhe i thot besimtarve bëni punë mirë se do keni shpërblim të madh. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Ato që kanë besuar thot dhe bëjnë vepra të mira janë krijesa më e dobishme. Në këtë thrasim ne. Jo ne, në këtë thret Kurani famlar, profeti alayhis salam thot khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Tha më i miri njeriu është ai që ka jetën e gjatë dhe e mbush atë me vepra të mira. Pastaj këto që devijojnë për i pus nafte, për interesa politike, për interesa të errta, për interesa të pavlera, mos i quni këto. Po flas me besimtar të sinqert, jo matrapas të vesë, po flas me njerëz që me vërtet duan Zotin sepse e njohën atë. Ça shikoni sot në përbot janë 2016, janë të pavlera, janë për interesa të rëndomta të kësaj bote. Çfarë është kjo që po themi për Kur'anin, kjo është e përjetshme. Kjo është që na mësoi neve Zoti gjithësisë, wa an amilu salihan tarda. Zot më mundso pra të bëj vepra të mira. 40 vjeç, vëlla dhe motër, begatoft i madhi Zot. Jo se duhet ta kesh 20, jo se duhet ta kesh 25, jo se duhet ta kesh 30, po 40 nga eksperjenca e jetës deri 40 vjeç ti ke kuptuar që vetëm e mira të nderon dhe mundohesh ta përfaqësosh edhe të shkosh përpara me këtë koncept të madh në jetë. Dhe tjetra, wa aslih li fi dhurriyyati. Shikon ti gjë tjetër, kur ishe 15 vjeç the babai im s'din. Nana ime s'din përdori kompjuterin. The ti shkove 20, shkove 25, vazhdove me këtë koncept. Kur u bëre prind vet, the babai dhe nëna pas kanë qenë njëri hero dhe tjetra heroin. Njëri mbret dhe tjetra mbretresh. Për shkak se ti e shikon që as fëmijë për të arrit nuk është e lehtë. Halle dhe problemet janë të mëdha. Duke filluar që nga aspekti ekonomik dhe i riskut deri ka aspekti kur është i smur, kur ka problematik, akoma më shumë në shoqërinë tonë për ta edukuar. Hiqe nga mendja se të edukohet në shkollë. Të pas Zoti më qofë se e qonë shkollë dhe nuk të që edukohet. Kështu është shkolla sot fatkesisht. E qove në shkollë mos prit edukim. Edhe arsimim jo. Qofë se të shef i madhi Zot që të pak të mos marrë edukat keqe ke shpëtu. I vetëmja stre që kanë ngellë sot fole për të edukuar është vetëm familja, babaj dhe nëna. Nuk e eqë do të nga mëndja përbara ca kosh ku shikoja, mdodhi i rast e godis të një vajz, një djalë, si kur tishtë kafsh. Aje godiste, ajo rënkote. Thash kush e ka fajin? Djali që është akoma adoleshent? Vajza që s'di ç'bën apo prindrit e këtyre? Është dramë e madhe kjo. E rrit vajzën apo e rrit djalin dhe e lën rrugëve, në botën e vesë unë këtë se kuptoj. Kurani thot koncepti i fundit që kemi ne për sot, o Zot, mi përsos, mi rrit, mi ruaj fëmitë e mi.
si tironi madhi Zot, kur ti bën sebebin, kur lind i kroni gametin. Ditë në shtat i vendos emrin, emër të mirë, emër të begat, emër profeti, emër shokëve të profetit, emër të mirë. Lind i vajz, Zot na fal. Ne i kanë marrë emrat gjithë këngëtarët, edhe gjithë artistët emrat e bukur. Për shembull, ti kujto se është emër i kohës sot, me jo është Islam, emri Shakira për shembull. Ku t'ja vesh vajzës sot është njëra që këndon atje se ç'bën Zoti na fal. A di çfarë thot Shakira? Shakira do të thot falënderuese ndaj Zotit. Duhet t'ja vëm në fakt që të ndryshojë, që të vinë origjinën e vet emrat, Rejhana thot, edhe kërcen atje ç'vesh. Hajde gjejeti. Kurani thot Ferauhun wa Rejhanun wa Jannatun Naim. Qofse është nga tafërmit e Zotit, thot Ferauhun wa Rejhan. Rejhan do thot qetësi, lumturi, begati, është fjala për në xhenet. Emër shumë i bukur. Për shembull, emër që dihet si italian është puro Islam, puro kuranor, që është Kamila. Italianët e morën dhe e bën si të veten. Është e përdorshme shumë në Itali. Kamila do thotë përsosur el jo me kmeltu le kum dine kum sot e kam përsos, thotë Kurani fen tuaj e kam botë të plot. Pra, gjëja parë, e para i krohet i kameti, e dyta i vendoset e emri bukur, e treta në ditë në shtatë në qëfse ke mundësi i bën akikën apo kurbanin që quhet. Këto janë fillimi, pastaj fillon ti jam son fen, jam son kulturën, e arsimon e qonë shkollë ose jam son një zanat, se dhe du të asho vërshmit, jo të gjithë bojnë djetarë, e shikon dhuntit që kam mund të jetë dhuntit për i zanat, jam son atë që të hesin jetë. Shkoj i person nga Omer ibn Khattabi dhe i tha babaj, o prisi besimtarve, fëmia nuk po më respekton dhe jetën ma kanë zirë. Sa thire këtu? Edhe e thrasi fëmin, fëmia ishte ashtu si shduhet. Tha si ku zon ti sot në kohën që Islami është i artë, mos respektosh babain që të gjitha begatit i ke prej babait dhe nënës, mbas të madhit Zot. Tha e vërtetë është jam i mërzit me babain, pa e di pse. Tha pse, emrin ma ka vënë të keq. Kur u martu bashkëshortem nënën nuk është e mirë. Ska edukat dhe nuk ka lidhje me fen. Tha o prisi besimtarve, tha fol, i gërm Kurani s'ma kanë mësu deri sot. E ju këthe Omer ibn al-Khattabi i madhi drejti i madh babaj dhe i tha, faj i tha fillon këtë ty, pas ta i rjedh ke fëmija, tha shko mësoja këto dhe ndroja, pas ta i hajde ankohu. Emri i bukur, mësimi i Kuranit famlar dhe i fes islame dhe edukatës islame, pas ta i kënjeri u kur martohet zjedh bashkëshortet mirë që tjetë nën që edukon fëmijë, jo mësë mi amësu një gërmë Kurani, mësë mi amësu një koncept islam, që vlerë e ka kjo? Kështu del fëmija, shkon drejt rrugës shejtanit dhe jo drejt rrugës Rahmanit. Dhe e mbyll Kurani famlar, vëllezër motra, ju begatoft i madhi Zot, inni tubtu ilejk wa inni minel muslimin. Zot, për kusuret që kam pas pendohem të këty, dhe unë ta them haptas i madhi Zot që unë jam për muslimanëve, kështu thot. Pra që do të thotëm që ofse s'ke arrit vetë konceptin e dur, nuk jeme prindrit aty ku duhet, nuk jeme veprat e mirë aty ku duhet, nuk jeme edukimin e fëmijëve aty ku duhet, duhet të vjetë turp të thosh jam musliman. Se mbasi i përmend Kuranit gjitha këto thot, pastaj pendohen dhe këty dhe për ai kusur që kam pas dhe du ta përmisoj, tani them o inni minel muslimin dhe unë tani jam musliman. A ke parë sot në botë që shumica e dramës për besimin islam vjen nga muslimant? Se s'janë aty ku duhet. Shikojnë njerëzit, fjalët e bukura islame, shikojnë muslimant, pastaj o Zot mos na bë kur thonë si këto. Çfarë thot nëse arrit për ta mbyll këtë hutbë sot me nëse të bekon i madhi Zot dhe arrin tin këto që po themi ne? Vazhdon ajeti dhe thot ulaika alladhina nataqabbalu minhum ahsanu ma amilu. Tha këtyre që arrin këtë grad me këto virtyte të mira që i tham, ja pranojmë gjithë veprat e mira që i kanë bërë. Wa natajawazu an sayyi'atihim. Dhe ja falim gjitha kusuret dhe gjinafet që ato i kanë pas. Fi ashabil gjenne dhe i marim thot që gjithë do t'i qojmë këte gratë njerëzisht në gjennet wa adësit khilledhi kanu ju adun. Kjo është premtimi i sinqerë thot Zoti që kam bërë për njerëzit e mi. E shala lusë të plot fuqishmin të madhin Zot se me e thonë Hutbën është më e thjeshtë se sa me e praktiku, lusë të madhin Zot në forsojnë këtë rukë, në falit, në mëshirojt, në bëjnë nga njerëzit e devoqëm. Amin, ja rabbel alamin, e kulu ma të semiun, wa stakfirullahe li, wa lëkumu, wa lisa iril muslimin. Elajna ahsen el kelami, wa blagan nidham, kelamullahi l-melikil azizil allam,
I bëjmë lavdet pa fund me kryesit ton dashur, gjithfuqishmit, gjithfushteshmit madhë, Zot dhurusit madhë. I madhi Zot, asnjë njeri mos dali sot nga xhamia vetëm se na i fal gjitha gjinave dhe mëkatet e jetës. I madhi Zot na fal neve prindrit tan dhe gjithë umetin e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. I madhi Zot me merak i kemi na i fal dhe mëshiro baballarët edhe nëna tona. I madhi Zot ato që janë këtë botë begatoj me mirësitë të tua të pafundme, ato që kanë ndrujet ndriçoja shpirtin atje ku e kanë i madhi Zot. Lutemi me shpirt dhe me zemër ti falësh, ti mëshirosh, ti arsimosh dhe ti bësh të drejtë dhe të mirë trin dhe treja tona. I madhi Zot na i ruaj fëmijët tan, na i bë hafiz dhe dietar të umetit islam. Zot i gjithësisë na bën të vdesim si musliman me fjalën la ilaha illallah. O Zot na mëshiro dhe na fal dhe na bashko me profetët në ditë gjykimit. Na bën nga banorët e xhenetit Firdaus, na ruaj nga zjarri i mëshirshëm i xhenemit. Qofse shkojmë i madhi Zot në xhenetin që e ke premtuar, na mundso ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde. Ti je më i bukur, ti je më i lartë, ti je më i miri, të qofshim fal. Ibadallah, inna Allah yamuru bil adli wal ihsani wa yita idhil qurba yanha anil fashai wal munkari wal baghi yadhukum la'allakum tadhakkarun. Oqim as-salah. Meditoj në krijimin e qejve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sado dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me diellin, dhe me hënën, dhe me malet, dhe me kotrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do të jetë besimtari pa diskutueshëm. E si mund t'ia humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ia humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë falas?